E mbani mend Adnanin tek dashuria e ndaluar? Se keni idenë çfarë i ka ndodhur. Kanë kaluar shumë vite nga përfundimi i serialit. Me siguri të gjithëve ju kujtohet një nga serialet turk më të ndjekur, Dashuria e ndaluar. Seriali kishte në qendër Bihterin, një vajzë pashme që martohet me një burr të pasur më të mall në moshë, Adnanin, e më pas dashurohet me nipin e tij, Behlulin. Pas rolit të Adnanit, aktorin Selçuk Jonetmen nuk e kemi parë më në ekranin shqiptar. Por ai ka vazhduar aktrimin duke luajtur në seriale shumë të ndjekur. Duket e pabesueshme, por aktori së fundmi është takuar me zerrin tek i dorë, aktoren që luante rolin e zonjushës. Nëse ju kujtohet, zonjusha ishte e dashuruar me Adnanin në serial, dhe në fund përfunduan bashkë. Ky takim i tyre pas kaq shumë vitesh tregon se ata kanë ruajtur marrëdhënie shumë të mira me njëri tjetrin. Në foto, Adnan shfaqet me zonjushën e regjisorën dhe shkruan se i kanë munguar njëri tjetrit.